fillon rukjegjiu që t'i fryn me ajetet koranore prej surave të ndryshme të Koranit që i kanë cekur dietarët, ato sure që thash më herë që duhet t'i lexojmë secili, ajetul kursi të sfidova, kul huwallahu, surja al-Fatiha që është nëna e Koranit. Pastaj të ndura vëllezër surja Felek, Nas, disa ajetet surës Araf, surës Taha, e kështu me radhë që i din personi që është më përgjegjës dhe kompetent për t'i shëruar të tjerët. Andaj ky person të ndura vëllezër, ky hoxh, dhe nëse ka prej atyre cilët bëjnë në rukje dhe janë e këtë gjami, le ta dëgjojnë mirë këtë kushte. Dhe ata cilët do t'inqizohet ky ders, ata hoxhëllar, ky mesazh shkon pikërisht për ta. Për kushtet që duhet t'i ketë një person për t'i fryrë dhe për t'i bërë rukje shëriatike të tjerve. E para të nduruar vëllezër, ai person duhet të ketë sinqeritet në Allah Azza wa Jall. Nuk ka mundësi ta shëroj dikën, të bëhet sebeb dhe shkak ta shëroj dikën një mashtrues i cili e mashtron popullin me hajmali false. Andaj ky nuk ka mundësi të shëroj të tjerët, ky vetëm se u ashton smundjen atyre. E dyta të nderuar vëllezër, leximi i saktë i Kuranit, ai i cili bën rukje. Fatkeqësisht, ne i dimë raste dhe kemi ndëgjuar për hoxhallar të caktuar, të cilët bëjnë rukje kurse leximi i tyre është katastrofal i Kuranit. Ai e ka kusht që për të bërë rukjet e tjerëve ta lexoj qartë dhe bukur Kuranin. Nuk është kusht që ta ketë zërin e bukur, por ta lexoj qartë Kuranin, ta lexoj sakt Kuranin. Ngase nëse nuk e lexon sakt, ai do të jetë gjunahçar, ngase do të pështjellë ajetet e Allahut subhanehu ve teala, e kjo nuk lejohet. Pastaj të ndëruar vëllezër, prej kushteve të rukjegjit kanë thënë të ketë një përvojë, të shkojë tek një hoxh i cili ka përvojë shumë vjeçare në rukje dhe të marrë mësim prej tij. Kemi raste kur shqiptar prej popullit ton kanë shkuar në vendet arabe që të marrin përvojë dhe mësim nga hoxhallarët e mëdhenj atje që kanë qenë të specializuar në rukje shariatike, pastaj janë kthyer dhe kanë pasur ndikim dhe dobi. Kurse të dal sot zgjohem në mëngjes dhe ky biznes është duke ecë dhe po ka parë në të, të filloj me rukje shariatike, kjo është njëra prej gjunave të mëdha që do të përgjigjet personi. Pastaj të ndruar vëllezër, prej kushteve të rukjegjit kanë thënë ti fshej sekretet e pacientit kur vjen. Një pjesë e madhe hoxhallarëve, duke biseduar me shokët e tyre dhe me tjerë, çka bëjnë? I tregojnë sekretet e pacientëve të caktuar që vijnë dhe për shkak të nevojës së shërimit, ato ua tregojnë gjitha sekretet hoxhallarëve. Pastaj një pjesë të atyre të ashtuquaj të hoxhallarë, ngase kemi hoxhallarë alhamdulillah që me të vërtet janë të sinqert dhe janë kontribut dhenës në këtë pik, mirë po kemi të ashtëquaj të rëgjëlar, të cilet gjitha sekretet u atërgojnë, ose njerëz ose shejtanve e gjenve të tyre. Këta janë më shumë magjistar. Pastaj prej kushteve të ndëruar vëllezër, kanë thënë dituria. Duhet të rukjegjiu të këtë dituri. Spaku, njohuri të përgjithshme të islamit, çështjen e namazit, abdestit e kështu me radh, por të jetë njohuria e tij edhe më e thellë në çështjet e rukjeve. Në çështjet se a lejohet të lexohet Kurani në ujë apo nuk lejohet, në çështjet se a përdoren këto metoda apo nuk ka argument për përdorimin e këtyre metodave e kështu me radh. Nga se të ndëruar vëllezër, ju thash se kemi ata shtuquaj të rrexhallar. Tregohet një rast në kohën bashkohore, një pacient i nevojshëm, i smur psiqikisht. I smur psiqikisht. Mirë po njëri ju kur është të ndëruar vëzër i se murë, a i nuk din nga t'jam banë. Shkon të hoxha, shkon të psikologu, nuk din nga t'jam banë. Ajo që mas shumë të na përshkak të hapje së shumë të ordinancave të hoxhëllarve, me njëherë automatikisht njëri ju e mëndën që po është filan hoxha ka ordinancen dhe të shkujmë të kaj. Andaj ne jemi kundër hapjes së ordinancave të hoxhallarëve, nga se kjo do të shtoj edhe më tepër nxitjen e njerëzve për shkuar të hoxhallarëve. Kurse ne jemi të alargojmë këto vese dhe këto brenga. Kurse ne po ashtojmë kur pihapim ordinancat dhe kur po bëhemi pe bëjmë një lloj biznesi në këtë formë, atëherë po ashtojmë nxitje, po ashtojmë bindjen edhe më shumë që duhet njerëzit të shkojnë për ndonjë vesë shumë të vogël, të caktuar e ja të shkojmë te hoxhallarët. Andaj të ndrua vëllazër, e dërgojmë pacientin tek një hoxh në Xhilan. Pacienti është i sëmur psiqikisht dhe është i bindur personit që ka dërguar. Fillon i ashtuquaj të ri hoxh për shkak të njohurive të cekura, ose njohuri ka, por dynjaja dhe pasimi i epshit dhe aspekti material e nxit ti ke e gjen, ke të bame, ke mësysh e kështu me radh, derisa mundonte që t'ja largonte e gjinin duke e furur
duke e furur pacientën. Kur e kanë dërguar tek një hoç tjetër që ishte i sinqert, që kishte njohuri, në momentin që i lexon personit Kur'an dhe nuk ka reagime, automatikisht kuptoje që ky person nuk është për hoç. Dhe momentin që e dërguan pacientin, atëherë i lexoi Kur'an, hoxha i sinqert, hoxha me dije e kuptoi në moment dhe tha, ky person është për psikologë, nuk është për mua. Andaj shikoni ndonjëherë dy hoxhallar, njëri don të ta furte, kurse tjetri e dërgoj me dijen e ti tek realisht tek psikolog, nga se kishte nevoj për psikolog, dhe pasi që shkoj tek psikolog u shërua. Andaj të ndërrua dhezër, ne jemi kunder atyre të ashtëquajtur, nga se s'janë hoxhallar ata, të ashtëquajtur hoxhallar, të cilet me dallaveret e tyre mundohen ta mashtrojnë këtë popull, e ky popull ka vuajtur shumë. Kjo është tepër që të dalin dallavergji të cilët do ta mashtrojnë edhe më shumë, do t'ja shtojnë vujtit këtij populli që është i vuajtur me shekuj të tërë. Andaj e lusim Allahun subhanahu wa taala. Dhe në fund, prej kushteve është që të mos merret tregti. Bën që hoxha të shpërblehet, nga se është me të vërtet shërimi njerëzve nga magjia kështu me radhë, është një punë e madhe. Dhe shpërblimi t'ja japësh hoxhës nuk ka diçka të keqe. Por të bëhet tregti kjo punë, caktohen çmime, marramendse, dhe të shtyhen seanca, të shtohen seanca, jashtë nevojës, kjo me të vërtet është një tregti për cilën ata njerës të cilët janë dallavergji, do të japin llogari para Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahut na mësoj të lidhemi me dinin e ti. Sa ma shumë që lidhemi me dinin Allah të zohë gjel, ma shumë Allahut do të na ruaj nga magjia, nga e gjenet, nga mësyshja kështë më radhë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që gjdo i sëmur që është në mesin ton, Allahut të asheraj. E lusim Allahun a zohë gjel, që gjdo njeri që ka brenga, Allahun nga brengat të liroj dhe elusim Allahun azza wa jall që qysh jemi takun këtë vend në xhennetul firdaus na takoj e kullu qawli hadha wa sami'tu ma safirullah li wa lakum.